Përpara se Rusia të niste pushtimin e saj në shkallë të plotë Ukrainës, shumë vende, përfshirë dhe vetë Ukrainën, ishin skeptike se një luftë e madhe mund të kthejë në Evropë. Më shumë se 2 vjet më vonë, një ndryshim tjetër, dikur i paimagjinueshëm, ka nisur dhe bëhet fjalë për rikrutimin ushtarak. Disa vende evropiane kanë rikthyer ose zgjeruar shërbimin e detyrueshëm ushtarak mes kërcënimit në rrjetet e Moskës, pjesë një sër politikash që synojnë forcimin e mbrojtjes e që ka të ngjarë të shkojë dhe më tej. Rreziqet për një luftë më të madhe në Evropë janë rritur pasi presidenti rus Vladimir Putin nisi luftën në Ukrainë duke ndjekur synimin e tij për të rikrijuar perandorinë sovjetike, tha generali Wesley Clark, i cili ka shërbyer si komandant i Supreme e Forcave të NATO-s në Evropë. Pra, tani kemi një luftë në Evropë që nuk e kishim menduar kurrë se do ta kishim, tha Clark, i cili udhëhoqi forcat e NATO-s gjatë luftës së Kosovës. Është e paqartë nëse kjo është një luftë e re e ftohtë apo një luftë e nxehtë në zhvillim, vazhdoi ai, por është një paralajmërim shumë i fortë për NATO-n, sa ajo duhet të rindërtojë mbrojtjen e saj. E këto përpjekje përfshin edhe rekrutimin, thot ai. Një numër vendesh evropiane ndaluan rekrutimin e detyrueshëm pas përfundimit të luftës së ftohtë, por disa vende veçanërisht në Skandinavi dhe Baltikë kanë rikthyer ato vitet e fundit kryesisht për shkak të kërcënimit rus. Evitimi i shërbimeve ushtarak mund të çojë në gjoba apo dhe burg në disa vende. Letonia është më e fundit që ka kthyer rekrutimin. Shërbimi detyrueshëm ushtarak u rikthye në 1 janar të këtij viti pas u shfuqizuar në vitin 2006, të gjithë meshkujt do të thirrën brenda 12 muajve nga mbushja e moshës 18 vjeç ose nga diplomimi për ata që janë ende në sistemin arsimor. Në prill, Norvegjia prezanton një plan ambicioz afatgjatë që do të dyfishojë buxhetin e mbrojtjes së vendit dhe do të shtojë më shumë se 20.000 ushtar punonjës rezervist në forcat armatosura. Rekrutimi në Norvegji është detyrueshëm edhe në vitin 2015 vendi u bë antar i parë i Aleancës Mbrojtëse të NATO-s që rekrutoi burra dhe gra në kushte të barabarta. Ndërkohë, debatet për shërbimin ushtarak janë ndezur edhe në vende të tjera evropiane. Në Britaninë e Madhe, konservatorët e hodhën poshtë idenë, por në Gjermani transformimi duket se ka nisur. Gjermania që nga fundi i Luftës së Dytë Botërore ka patur neveri ndaj militarizmit. Tani, për herë të parë që nga lufta e ftohtë, vendi ka përditësuar planet e mbrojtjes dhe ministrin e mbrojtjes thotë duhet të jemi gati për luftë deri në vitin 2029.